Mbyllet votimi. 110 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër. Me 110 vota pro dhe asnjë kundër, Parlamenti miratoi aderimin e Shqipërisë në Bordin e Paqes me përfaqësues kryeministrin Edi Rama. Në seancën e thirrur jashtë radhe nuk munguan përpjekjet e opozitës për ta vonuar me çështje procedurale dhe kartona të kuq, por më pas në Komisionin për Evropën dhe Punët e Jashtme dhanë sinjalin e parë për miratimin e marrëveshjes në Parlament. 8 vota pro, më falni, 9, 10, 11 vota, 12 vota pro. Aty ku vetë Rama nuk ishte i pranishëm gjatë procesit të votimit, por ftesën e Trump për në shtëpinë e bardhë, ja votoi vetë Berisha, me vullnet të plot me dorën lart dhe kokën poshtë. Kokën poshtë, dorën lart dhe votoni marrëveshjen. Votës pro të demokratëve dhe socialistëve ju bashkuan deputetët e Mundësisë, por jo Redi Muçi, Lëvizjes Bashkë dhe Ana Dajko e Shqipëria Bëhet, të cilët nuk morën pjesë në votim. Parlamenti rozoi dhe 3 amendamente të PD-s, sipas të cilave Shqipëria mund të përfaqësohet dhe nga kreu i shtetit, por presidenti Begaj autorizoi kryeministrin Edi Rama për përfaqësimin e Shqipërisë, duke i dhënë fund çdo polemike të opozitës në Tiranë, ndërsa së shpejti vendi ynë do të ulet në mesin e shteteve për menaxhimin e tranzicionit në rripin e Gazës. Në Shqipërinë aktive në ndërtimin e paqes globale, është një Shqipëri më e besueshme edhe për Bashkimin Evropian. Një Shqipëri që merr përgjegjësi ndërkombëtare, është një Shqipëri që tregon se është gati për tavolina më të mëdha vendimarrje, sigurisht edhe me ftesa nominale. E ndërsa Rama do të udhëtojë drejt Washingtonit për të përfaqësuar Shqipërinë në Bordin e Paqes, edhe me votën e Berishës, këtij të fundit, Tauland Balla i kujtoi hesapet që ka për të larë në Tiranë. Ne pa e zbardhur përgjegjësinë tënde sa i përket urdhrave për vrasjen e 4 shqiptarëve në 21 janar, kjo forcë politike nuk ka për të tërhequr kurrë.